tomate ishte qymyrguri nën tokë, çeliku në fabrika, nafta nën shkretëtirë, anijet që kalonin përmes oqeanëve, ushtri që ruanin kufijtë, fabrikat, bankat, territoret, popullsitë. Pushteti ishte i rëndë. Duke qenë se ishte i rëndë, ishte i rrallë, duke qenë se ishte i rrallë, akumulohej, duke qenë se akumulohej, historia u shndërrua në historinë e atyre fatlum apo mizor mjaftueshëm për ta kontrolluar. Vendet e vogla u mësuan të jetonin me gravitetin, ndërkohë që vendet e mëdha e krijonin atë, por inteligjenca sillet ndryshe. Inteligjenca është e lehtë. Nuk gjendet e fshehur nën male, në pritje për t'u nxjerrë. Nuk i përket natyrshëm atyre që kanë lindur mbi minerale apo lumenj të caktuar për herë të parë në historinë tonë. Specia jonë, lënda e në herë të parë në historinë tonë, lënda e parë më e rrallë ishte një dija dhe aftësia për të zbuluar dhe kjo po bëhet e bollshme dhe kjo ndryshon gjithçka, sepse bollëku rishpërndan pushtetin, epoka industriale shpërblente shkallën, epoka e inteligjencës shpërblen imagjinatën. Ky ndoshta është revolucioni i heshtur që shpaloset nën të gjithë titujt, kur pushteti ishte qymyrguri, vendi i vogël mbetej i vogël, po kur pushteti është inteligjenca, një vend i vogël mund të shndërrohet në laborator. Dhe mahamendja, kjo është arsyeja pse më kanë ftuar këtu si përfaqësues i një prej laboratorëve më të vegjël në Europë. Më lini t'ju them një histori për Shqipërinë, jo sepse është unike, por sepse na kujton se sa shpejt historia mund të përmbysë veten. Për thuajse gjysmë shekulli jetuam brenda ndoshta dikta, diktaturës më izoluese të këtij kontinenti, një lloj Koreje e Veriut të Europës. Ndërtuam bunker në vend të urave, mure në vend të dritareve, dyshim në vend të besimit. Shteti dinte gjithçka për qytetarët, qytetarët nuk dinin thuajse asgjë për shtetin. Dhe kur liria befas erdhi, trashëguam demokraci, por trashëguam edhe të kundërtën e saj. Burokracia ndërtuar më shumë për kontroll sa shërbime, letra, vula, firma, radhë, korridore të pafundme. Çdo çdo procedurë administrative u shndërrua në një pelegrinazh, çdo zyrë kishte një zyrë tjetër. Çdo firmë kërkonte një firmë tjetër dhe përtej çdo sporteli qëndronte dikush që zotëronte diçka më me vlerë se sa vetë dokumenti pushtetin për të marrë vendim. Çdo vulë ishte një sportel i vogël, çdo firmë një kyç tjetër, çdo radhë tjetër, një tjetër kujtesë se pushteti i takonte ende dikujt tjetër. Dhe përtej këtyre shumë dyerve qëndronte një dorë e shtrirë që ishte arkitektura e pushtetit që trashëguam. Dhe sfida përpara nesh nuk ishte kurrë të digjitalizonim formularët, por të rikonceptonim vetë pushtetin, sepse dhe këtu vijmë te korrupsioni. Korrupsioni nuk është thjesht një dështim moral, është një dështim arkitekturor, lulëzon kudo ku mbijeton pushteti i vendimmarrjes panevojshme, rritet kudo ku paqartësia bëhet normale, jeton aty ku qytetarëve ju duhet t'i kërkojnë dikujt tjetër diçka për të cilën të cila ju takon me të drejtë. Bëmë një zgjedhje, jo të modernizonim qeverisjen, por të rishpiknim marrëdhënien midis qytetarëve dhe shtetit. Tullë pas tulle digjitale, shërbim pas shërbimi dhe sot Shqipëria ka më shumë se sa 1000 shërbime publike plotësisht digjitale. Dhe për gjitha këto shërbime, të cilat përbëjnë afro 95% të totalit të shërbimeve, qytetarët nuk kanë nevojë të shkojnë askund dhe të takojnë askënd. Thjesht kanë nevojë të klikojnë në telefonat e tyre. Dhe shërbimet e mbetura janë të tilla si për shembull ai i martesës, ende nuk ka një mënyrë online për ta bërë këtë gjë. E po kështu edhe shenjat e gishtrinjve dhe shërbime të tjera të ngjashme. Kështu që është qeveria që shkon te qytetari dhe jo e anasjellta, por arritja më e madhe e këtij hapi të parë nuk ishte asnjëherë leverdia. Leverdia është e këndshme, liria është transformuese, sepse diçka e jashtëzakonshme ndodh kur qeveritë bëhen digjitale. Jo thjesht heq